Ekipi gjyruesi televizionit Adrianet ka filmuar sot një pikturë murale interesante në një nga rrugët hyrëse të qytetit të Shijakut. Arti njohur si arti realizmi socialist tashmë ka përënduar së paku në kontinentin ku ka lindur që në vitin 1918 në Europë. Pas triumfit të revolucionit të tetorit në Rusi, u vendosën rregullat të rrepta të pasqyrimit të jetesës sipas kritereve zhdanoviane. Me turinat e fragmenteve të këtij arti, vazhdojnë të ngacmojnë kujtesën e njerëzve mbi një sistem të kaluar. Edhe në rrugën hyrëse mes qytetit të Shijakut dhe zonës së njohur të katër rrugëve, në ish fasadën e ndërmarrjes së karroqerës, ndodhet një pikturë rreth 50 vjeçare e konceptuar sipas kritereve të këtij arti socrealist. Është një punë agitative sociopropit asaj periudhe, e cila tashmë kalohet në heshtje. Dhe pra nuk shuhet për artë të veçantë, përveç që risjell në kujtesë një propagandë standarde të asaj periudhe, të tejkaluar në kohë tashmë, libri i historisë komuniste dhe ku do gjendër armave të mushte karabina Simonov. Natyrisht që mungojnë në sfondin e saj, përveç veprës së krerëve të socializmit shkencor dhe skicat e xhipeve të sigurimit të shtetit, që ishin rojet vigjilente të linjeve të orientuara të këtij arti të realizmit socialist.